Shërbimet e stacionit policisë kufitare Kapshtic në daljet e Republikës së Shqipërisë ndaluan shtetasi në kërkim KZ 30 vjeç banues në Korç për veprën penale vjedhja, pasi në datën 30/12/2022 në Tiranë 30 vjeçari ka vjedhur një shtetasi tjetër, një shumë parash. Veprimet e mtejshme për këtë rast u kryen nga komisariati i policisë numër 6 Tiranë. Specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit policisë Maliq arrestuan në flagrant shtetasin AT 49 vjeç banues në fshatin Pojan, Maliq për veprën penale dhunga në familje. Pasi dyshohet se ka ushtruar dhunën fizike ndaj vëllait të tij, për të cilin u plotësua kërkesë padia për lëshimin e urdhrit të mbrojtjes mënjëhershme. Specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit policisë Pogradec arrestuan në flagrant shtetasin DL 46 vjeç banues në fshatin Bishnic Pogradec për vepra penale, plagosja e lehtë me dashje, kanosja dhe prodhimi, mbajtja, blerja apo shitja pa leje e armëve të ftohta. Ky shtetas pas një konflikti për motive të dobta ka kanosur dhe ka goditur me grushtet dhe sende të forta në trup dy shtetas të tjerë. Gjatë kontrollit të ushtruar në banesën e 46 vjeçarit, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale një armë të ftohtë me teh metalik, të cilën e posedonte pa leje. Po këta specialist referua materiale në prokurori dhe filloi procedimin në gjendje të lirë për shtetasin AV 47 vjeç, banues në Pogradec për veprën penale vetë gjyqësia, pasi dyshohet se me vetë gjyqësi ka tentuar të nxjerrë nga banesa qiramarsin e tij, duke dëmtuar derën hyrëse të banesës. Specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit policisë Kolonj referua materiale në prokurori dhe filloi procedimin e gjendje të lirë për shtetasin EM 41 vjeç dhe EB 40 vjeç, banues në fshatin Shalës Kolonj për veprën penale prerja e palishme e pyjeve. Këta shtetas janë kapur nga shërbimet e policisë në unazën e qytetit të Ersekës, duke transportuar me automjet në tip Mitsubishi lëndë rrusore të prerë në mënyrë të palishme. Materialet i kaluan prokurorive të rrethëve gjyqësore Pogradec dhe Korç për veprimet të mtejshme.